Presidenti i Serbisë, Aleksandar Vuçiç, nuk e fshehu zhgënjimin pas humbjes së përfaqësueses serbe në ndeshjen ndaj Shqipërisë, që përfundoi me rezultatin 0-1. Kreu i shtetit serb gjatë një vizite në maternitetin e Beogradit mbajti një ligjëratë të gjatë për tifozët, sportistët dhe në thelb për mentalitetin e vetë serbëve. "Ekipi nuk ishte i mirë, nuk luajtën mirë dhe humbën. Nga trishtimi s'munda të fle, jo nga zemërimi", tha Vuçiç. Por njerëzit menjëherë nisin të qortojnë, askush s'e pyet veten, çfarë kam bërë unë për përfaqësuesen time? Ata patën gjithçka, akomodimin, fluturimin charter, mbështetje, edhe shqiptarëve u dhamë çdo gjë që u duhej, por unë vetë nuk shkova në stadium, isha i lodhur, dhe më erdhi keq më vonë që s'isha atje të tregoja mbështetjen për flamurin tim. Vuçiç kritikoi ashpër tifozët serbë për mungesën e mbështetjes dhe për mënyrën si shndërrojnë çdo dështim sportiv në urrejtje. Ai kujtoi edhe rastet e tjera, si ndeshjen e basketbollit Serbi-Slloveni, ku sipas tij, më shumë rëndësi mori fëshkëllima ndaj politikanëve sesa mbështetja për ekipin. "E mbushëm arenën për basketboll, animator, lodhje, duke i bërë njerëzit të brohorisnin Serbia, Serbia, por lajmi kryesor ishte fishkëllima ndaj Dodikut. Bravo mjeshtra, urime për mbështetjen tuaj, ju e urreni edhe basketbollin edhe futbollin, në çdo ndeshje dëgjohej të njëjtat fjalë kundër meje, nuk ju pëlqen asgjë, as kur fitojmë, as kur humbim", u shpreh Vuçiç me ironi. Ai tha se problemi qëndron më thellë se futbolli, sipas tij në Serbi mbizotëron klubizmi dhe urrejtja ndaj gjithkujt që përpiqej të bëjë diçka për vendin. "Kur fitojnë i shpallim shpëtimtar, kur humbin i quajmë tradhtar, kështu bëjmë me të gjithë. I kemi varur në gojë edhe basketbollistët tanë, edhe Jokiçin, tani duam t'i varim futbollistët, por a është kjo mënyra si mbështetet një komb përfaqësuesen e vet", shtoi presidenti serb. Vuçiç përmendi edhe episodin para ndeshjes në Nish, kur një grup tifozësh kishte fishkëllyer futbollistët serbë. "Ata menduan se ishin shqiptarë, por në fakt ishin tanët. Bllokuesit tanë, dhe më pas ankohen pse tribunat ishin bosh. Ky është realiteti ynë, kritikët, urrejtje dhe asgjë. Asnjë përgjegjësi personale." Presidenti serb e mbylli fjalinë me një reflektim vetjak. "U mërzita me veten që s'isha në stadium, duhet të isha atje, të tregoja dashuri për flamurin tonë. Ne dimë vetëm të qortojmë, shikoni veten dhe pyetini, çfarë keni bërë ju për vendin tuaj, keni ndërtuar diçka apo vetëm prisni që dikush tjetër t'jua sjellë diçka, vetëm e shkatërroni atë që është juaja", deklaroi ai. Vuçiç përfundoi, duke u përpjekur të ngrejë moralin, por fjalimi i tij kishte ton më shumë reprimues se sa frymëzues. "Unë e dua përfaqësuesen dhe më vjen keq që s'isha atje, ne jemi mikpritësit më të lehtë në botë për çdo ekip. Të gjithë dinë të bëjnë klube e drejtori, por askush s'don të japë 3 dinarë për ekipin kombëtar, kjo është tragjedia jonë." Reagimi i Vuçiçit erdhi vetëm një ditë pas humbjes që tronditi Serbinë dhe ndezi rrjetet sociale, ndeshja me Shqipërinë, e fituar nga kuqezinjtë me rezultatin 0-1, ishte më shumë se një përballje sportive për serbët, ajo u kthye në një goditje emocionale e politike dhe në vend që të gjejë fajtorët në fushë, Vuçiçi vendosi t'u tregojë gishtin vetë tifozëve të tij. Në thelb, fjalimi i tij ishte një mesazh për krizën e identitetit sportiv dhe shoqëror në Serbi, shumë kritika, pak përkushtim dhe siç e tha vetë ai, të gjithë dinë të urrejnë, por pak dinë të duan flamurin e vet.